Lala. E takova i ditur. Pa u takum ku isha unë. Pa u takum ku isha. E kam taku edhe pa qenë ti, e takosha në njëherë. Po. A bën më palestër, Kevi? Po kur rritot pa palestër e Ai s'pia si gjolës, ai s'ngja fare, s'ke lidhje me të. Po jo, Ai po jo, është kam postuar kundra video, ne kena gjitha. bo, ne kena bo të gjithë stërvitje me goza këti e di edhe Rildi ka postuar video. Ne këtë bëjmë së kena postuar. Rildin e njoh, edhe Rildin e dikur e njoh Rildin o Olco. Më vdek. Se më Rildin e kam pas në lagje, se Rildi aty në Allias ka nejt. Po aty e ka shpinë prap. Akoma e ka shpinë aty? Jo, tani e ka me i vend pak më anej, se në fillim e ka pas në gjitë e pallati im. Po Tani e ka më anej. më si. E ka ta i kompleksi i ri tani. Po kam shku te shtëpia e Rildit, te shtëpia e re. Te parkingu, or që të më dhënë parkingun, pas dhe me e fut në pela, a dhe merë parkingun, tu s'ka pjellë motre, dha, i thash, po jo, vllai, po i. Më çovi te parkingu, se kishte ato parkinget poshtë, i kishte zënë krejta. Po, ore, ne ta merë Rildin, isha te I shtëpia. tani se na hape gjithë listën këtu, na lëra. A është më gango Klevio, o vlla, Klevio, ngjoni këtu, dhe ju që jeni gëzu për Klevion, pasha kokën e familjes, Klevio nuk ka vrasje që të dënohet, a kupton, 20 vjet. Klevio ka 6 muaj burg, edhe ka me dalë, o vlla. Klevio, Ne Klevio në punë vetë vllai se. Ore, më tha njoni sot, a di kush më tha? Aroni, më tha mu, Rreni, ju s'ka ardhë në Se burg. më. Po si e s'ka ardhë në burg? Po Aroni është mos besuese po. Edhe unë Aroni nuk e besoj që është arrest shtëpi vllai. Po më vdek çuni, unë po i zeja bem, vdek çuni në burg, o vlla, Po si më vlla, si. edhe unë Aroni nuk e besoj që është arrest shtëpi. Unë them arrest shtëpi aty vlla del për jashtë. Jo, i ka 2 orë, orë. Se di unë se besoj për shembull. Mirë, okej, ma se tha i se besote për Klevio. Po dikush ka mendimin e vet, dikush mendimin e vet. Këtu qa stojnë, o vëlla, qa t'i bëjmë ne? Do t'i ndryshoj mendimin njerëzve. O ti bish që Do thua, ndryshojmë vdek botën, çuni, gjore, unë se i be çuni në herë kur është një muhabet që ashtu tamam, o burra, kupton se kena si kështu, si ves, çdo kush se be më burr. Njoh unë çuna gangstera se më be çuni në vlla, po ç'a do të thotë kjo se është turpa. Shko një herë të shifsha rracën në pjell. Dila nëse të shiva rë futën e i plum pyllve, pjell rrëpsh. Gjujta për derr. Të gjujt për derr, kar. Amër është Nazari, rëpte Po, motra, erdhi pëse na bo Aroni familjare, këtu, po erdhi shyqyr Aroni mër këtu, denare që më lodhe. Erdhi Aroni këtu, thuj gozarët, mos fol për mu kur s'jam prezent, se Më falo kush, o rëpt, aman mes më na futet top lista, rëpt. se të futam top list. Aman vesh të top lista në lëre atë o kush, ose po më kërkojnë me qiri, nuk po di ku të fus kokën, po ruhem nga 500 veta. Aman o kush, o më lënë hallet e mi. E rëp, s'po. A doni t'ja u tregoj shtëpinë e re ku e kam olës, më vdek Pa, çuni. shpejt kthe ky është shumë. A do me ta tregu shtëpinë e re, rëp, ku e Mos e kam? trego, A do ta po, nxjerrë lokacionin, rëp? A do ta nxjerrë ajo, rëp? Ta dritare. Jo, në qoftë se s'ke marrë Glockun, mos e të tregon. Jo, ashtu e kam Glockun në motrë, se s'ma din Trego. shtëpinë policia. Glock më në shtëpi i kam, dy Glocka i kam rëp. Një e kam me pluma, një pa pluma. Kur dalësh për me vrat, din atë pa pluma. Këto s'ma din shtëpinë rëp. Këto s'më gjejnë dot. Din pallatin, po s'din hyrjen fiks. Bëj shaka se s'maj gjë unë, po qa do maj unë maksimumi që mund gjeri të mu më rëpshi, mund të është në i rizël, rëp. Në katret, e ke, jo, rëp, s'jam katret, pasha kokën e familjes, jam i kat shumë të mirë. Ka mundësi me ikë, rëp. Ka mundësi me ikë për kish lashit. E kam i shans, i shans vetëm. Me ikë, me thy komën dhe me ikë. Me ikë zvarr. Ja, motrën zvarr ju kisha ikë më Shqiponja. Respekte për çuna që punojnë të Shqiponja. Jeni babloke, tanë Shqiponjat. Tanë juve që jeni të Shqiponjat, jeni mega luksa. Pa në në motër, kur t'ju iki, mos më vini mrapa. Sepse jam prototip. Rëp, më zënë Shqiponjat, o çunat e Shqiponjave, hajde t'ju puth. Jeni mega luksa, ju do njeriu më i famshëm i botës, rëp më keni në krah. Tën policia shtetit, ju që jeni punojsat policisë, më vdek familja, jam gazetari më i fort. Rëp me ju bo në njëri në i padrejtësi policisë shtetit, rëp mu më keni të parin që ju dalin krah. Krejtve policave, krejtve qa jeni punojs të Shqiponja, kudo që jeni, hajde t'ju puth. Jeni mega luksa, ju du pa fun, jeni çuna kardherra, tanë shqiponjat, vetëm njani i çun që punon te shqiponjat është legen, nga tanë stafi i shqiponjave, vetëm njani është legen bablo. Qati s'kena ça me i bo se ai s'bohet burrë, qai ka me ngel kurvë. Edhe e di ai kush është, veç për njonin them unë, tjerët jeni krejt kardherra, robt e shpisë. Nanë e motër, ku janë shqiponjat, kush, nanë e motër, kush e ka i menim të keq për çunat e shqiponjës, robt e shpisë, mos më detyroni të shaj, sepse janë çuna të mirë, janë çuna të mirë, dhe ju që bëni video e pislliqe me, me policinë e shtetit, ja mori lekë, ju qifsha motrat në pillë, po me shku në Kosovë, a me shku në Itali nuk të marrin 10 euro mër, nuk të marrin 10 euro mër, po ku ta gjesh me i dhënë policit 200 euro e me të lanër, me të thënë ik, bythqir, ik. Po jeni legena, jeni, jeni, jeni pisa njerëz. Se ka policë të mirë, kam unë shok polica, robt e shtëpisë çuna që rob për gjak si kisha vra. Aq djem të mirë janë. Janë policë, po normal që njëri do punoj policë. Nuk ka njerëz të këqij, se punon polici, edhe ai njeriu keq. O kozak, Gjoko. Se ju e keni mendimin e policisë të keq. Vllai. Policia, pa polici, ne do ishim vra me njëri tjetrin. Bravo, shyqyr që është policia, shyqyr. Po tani, policia ka punën e vet, doktori ka punën e vet. Bravo. O vllai, tani këta shi qa robqimash jam, o ti Olsi, një, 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 një polic që ti jep 200 euro, edhe lëshon, ti duhet me ja dit dhe për nere më vdekt motra. Më rob shpije, unë ja di për ner një polici që më le, vlla, më fal një gabim. Po po, Më po vdek kishin dalë motra. ca, ca humorista nga Kosova, edhe kishin boj humor burgu. Për qa, për policinë e Shqipërisë, ju shiva Po, motrat, E, kush po e shan gjas, policinë e priti, Shqipërisë. gjas me at, i, i korruptoti ata, kupton? Po, i korrupton në të shifsha Po motrën, thuj se po janë qa çuna kor, që lëshoj. po qa Jepi ai korrupton? kafe, nuk janë pidh robsha si ju që ju Gjo, fusin ti gjo. prangat. Ju Ti, shifsha rob, thuj. ti, ai, ti se korrupton do të atëherë, po ai i vje gjynaf për ty. Kush nuk korruptohet? Ore, Ai që thot ata ma që jep, ai korruptohen, thot që ata jepi që kafe, s'korruptohen, hik, që ata... mos të fus në burg, ai thot mos të të fus në burg për kështu gjonash, jepi kafe, hik puntate. Jo, o Ja bishe, merri për e di si topsi, është puna, ja merri për o topsi, Olso, është. më vdekt Sa do motra, më të nuk fut e në harroj. burg, të Olso, shkoj ajo kafja o vlla, 5.000 Olso, euro, do, 5.000 do të euro, them vetëm një 50.000 gjë, euro. më ka kapi Ama, ja herë. dini ju çfarë Olso, është jeta. Nuk e harroj qat policin e Ols pasha kokën e djalit për që drit. Ma sharroft tan familjen qofse unë e rrej fjalë. Në vitin 2011 më ka kap i polic. Më vdekt motra nuk e harroj. Ka qenë dita vitit të ri. I kena ik dy posoblloqeve. Kalamaj e burr nga nga 14 vjeç, 15 vjeç nuk e harroj. Sa i bie të kem qenë para 15 vjetëve. Në 2011-ën, 2026 po vjet tani, i bie 15 vjet fiks, i bie 32 minus 15, sa, sa i bie o çuna, komentoni pak. 16, 17, ha. Nënë e motrën, në qëtë mosh. Kam qenë, a kupton, i vogël, bur. Edhe ditën e vitit të ri nuk e harroj, më vdek motra çat policin, ai ishte burr. Olco, na, na kapi policia, i ikën policisë, dy posoblloqeve, të posoblloqi tret na kapën. O vlla, kisha ca, tani qa kisha, se gjëna varrikari në burr, kisha, a kupton? Më vdek motra, nuk e harroj çat policin, që ai ka qenë burr, ka 15 vjet, Ols Nazari nuk e harroj, 15 vjet ka nuk e harroj. Mi futi durt në xhepa, mi futi durt në xhepa, edhe kisha i gjë, edhe më pa, më vdek motra, më pa, dhe ishin dhe katër policë, më pa në sy. Më po s'kisha as lek, mërë se isha i vogël, qa lekësh kisha në shkreti, 10.000 lek kisha për vitri, qia robt, imagjinohe. Më pa qështu në sy, edhe, me, edhe unë me i shikim kështu që gjasme, më, më fal, Po, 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 po. unë me atë shikimin tim që gjasme, ai kari. Më larë, më vdekt motra, më larë. Për kok, i tha s'ka gjë, pasha kokën e djalit, ka Po, po, 15 po. vjet nuk e harroj. Po pse Po nuk e burri maj mend keq si është- fytyrë çat policin. Burri keq është ai që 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 ta fali ty. Më la, vlla, i tha atyne nuk ka gjë ky, i tha, më vdekt motra, nuk e besoja. Edhe ata shokët e mi e dini që unë, po qa kisha unë, i, i, i cigare kisha varikari, na kupton. Edhe i këthi. A kupton, po kalamar, burr. Fëmijë për ka qenë koha para 15-16 vjetëve. Edhe më vdekshin rob, më la qaj. Rob nuk e harroj, më ka 16 vjet nuk e harroj atë polic, vetëm për burrnin që ka bërë. Edhe ka ka po, ka çuna tek nuk është çun legen njoni që ty të kap gabim edhe ti i jepi 100 euro dhe të fal. Ai është burrë vlla. Po këta janë robshima që thojnë, që thojnë po korruptohet, po ti të shifsha rob në pidh ku ku ta gjesh që me të lën, me të fal. Po janë pidh motra çuna këta që ai e fal ta thojnë. Jo po i dhash 100 euro, të qifsha robi, pago pra 50.000. Po ça me bërë? Me pink, thot, shia motrën, po mdo kari me u vesh me pink, o shoku. A keni problem, jam njeriu më i famshëm në planet, nuk jam bythshirë si puna jote. Ai thot nuk e harroj si, si gjest, ai polici, a kupton, po, me fytyrë, ai ka që ka lamur, ai polici pa... Jo, jo, ai polici ka qenë burrë, që ai nuk është më, s'ka shansë. Polici është 60 vjeç në më. Jo, jo, ai tani mund të jetë 70, që atëherë mund të ketë qenë një 45, nga 50, se ka qenë burrë. Po ai nuk mund të maj men mu, se rob më ka kap te fabrikë e këpucëve, këtu në Allias. Te fabrikë e këpucëve e din ku është. Këtu në Allias ka qenë dikur fabrikë e këpucëve, a është akoma, s'e di. O Lazim, po ku je erë bablok? S'kena kohë pa të pa, më Lazim. Qenë më fut, qenë më fut në njënë. Me kostum pink, o qifsha rëp në pjell, kostum pink e veshi, se jam njeriu më i famshëm në botë, nuk jam bythshim si puna jote. Jam njeri që edhe me dal pa brek, më shkon me dal, o pidh motra, se jam i famshëm, o motrëshim. Jam njeri që veshi rroba me ngjyra, nuk jam bythshim që qihem byth. A kupton, fut live edhe bythshirat. Në koment, ika se nuk dua të merrem as me unë. A jeni të qetë? Profesor. Qetë, qetë jemi. Ore Kozi. Po ça bëre, po? O, o babale, ça bëne? Sa i lezetshëm dukesh me këtë kostumin pink o për kokë tem. Rëp sa isha të fal për kostumin po fliqa me rëp shpi. Po ça bën më valla, një vesh kështu xhaketa në 97-ës, një. Po vllai, ngjashtuar, i vesh këto gjona sepse më pëlqen ngjyra jeshile, rozë, e verdhë. Po me këtë Kozi, se më duhet të iki, se po më presin njerëz të shtëpisë. Me këtë, me këtë pink I ve si qershinë mbi tortë, e kupton? Po, po, po. Edhe ty kisha mangët o profesor, vari ka. Je, dëgjoj sekond. Po tani, mirë, mirë, po faleminderit valla. Dëgjoj sekond. Për kokë, për kokë të plakut do të të bëj një kostum dhuratë ngjyrë pink. Origjinal ça të duash ti? Nesër më vde, e, e di ku ke për ta ble. Më po. vdekshin po s'e bleve pink do të them Louis Vuitton 4500 euro dom. Do ta ble unë Louis beto, Vuitton. Beto, beto këtu lart. Po u betova ore. Beto, beto. Ore pra zot do të ble kostum Louis Vuitton pink. Edhe akletet, Balenciaga. Nuk do jo, të jo, vetëm këto, këto pink këto. Një sekondë, Mirë, po nuk i bleve, je djali më i keq që kam pa ndonjëherë. Profesor, prit pak, prit pak. Ngjoj minutë, nesër do të, e, nesër live do ikësh te Louis Vuittoni me live up. O Kozak, Louis Vuitton kostum nesër. O Kozak, kostum nesër, atletet pink edhe mbathje të pink, Louis Vuitton. Po, po. Ika! Nesër, inshallah. Ej, po, e mban këtë deklarim, një minutë. Këtë deklarim e mban edhe nesër. Po si ore nuk e mbaj seriozisht e ke. Mirë, vllai, faleminderit. Pink për Kozak. Dakor, ti. S'ka mban. Ka ka. Ika kaloni mirë, o aver, ika, ju rujt zoti, o baba le nalo. Ah, ciao, ciao. Ku është, oke, drejt këtu, oke. Ore, baba, u qetësuna që kësi po. Po buç, edhe? A u qetësuna që kësi po. Po ç'pun kam unë bën çfarë duan vëlla, unë futem aty me qetësu njerëzit dhe do zi me ty po dhe tjetër ky tjetër kështu ti. Bën çfarë duan o vëllc. Çfarë ti ke vëlla? Vëlla, unë respektoj si profesorin ti atë vëlla. Ç'pun kam unë tash se zihesh ti për shembull me Kozakun, ti nesër futesh prapë me Kozakun vëlla. Jo, jo, po jam vëlla, ç'pun ke ti, çfarë bën ti vëlla? Me Kozakun, ka shans. Po pse? O Lazim, o Pablo, po ku je Ka shans Kozaku, O Lazim, kam kohë që s'kam parë, më vdekshin rob. Kozak, do zihesh me mua ti? Po më bëj se unë me ty nuk zihem vdek familja der edhe edhe në botë tjetër s'kam me u zi ndonjëherë me ty. O rob të shtëpisë. Unë bëj supozoj ore Kozak. Jo me të bëj shefin o Olsa, po ti as ti as babalja nuk je çun që griseni me njerëzit kot është. Po s'grisemi valla, dhe unë prandaj pëlqej Olcën, kam thënë Olcën që fillim valla, dhe Olcën s'griset me njerëz, o shok. Po griset Olcën valla, s'ka Olcën valla. Po griset pastaj normal që zihesh me ndonjë shok. Ne kush na gricë valla, okay, unë pak më gjatë zet na Olci, e kupton? Edhe unë prap nuk jam. Unë, jo, Olci është, valla, Olci po shkallovi pastaj varrikar. Olci është tip i qetë shumë valla, po po shkalloi është budalla valla. Po jo, jo dhe, dhe babalja është aty kurse prandaj thot, babalja i ik truni se thot ku jam, s'kam çfarë bëj, i bi tani me me prek shok, miq, kushëri. Ika se të shiva motra për për jashtë. Jo marr zemra vllait e burr, po ne jena shok të burr. Edhe Fabio është është a vlla pa gjumë, i, i mërzit e burr se si ka ardhur kush, edhe Fabio ka një burr. Nuk kena asgjë me Fabio, vlla kam Ne kena vlla Fabio, vlla, po jo, po duhet të them që edhe Fabio rob me janë ka drejtë orë se keni tani. Po vlla. A kupton, tani Olta me një dhe ti krejt, normal që mërzitesh. I truni fare, thotë Olta me di po i na shumë. Po normal e o... Rëp ti thash lazim. Po buç. Unë kam për detyrë mos i bi njeriut në qafë, pastaj se ça filozofojnë njerëzit, edhe se ça thonë njerëzit, edhe se ça shpikin njerëzit, është punë për ata. Unë O Elmedin, kam o King, Elmedin King, o kozak, shive që shive. Elmedini e vllai. Miglati. Gjuj Elmedini Olci se e kena vllarë. Në faraon. Respekt. Elmedin, të të zonë. Atë ali mirë Elmedini e kena vllarë. Gjuj Elmedini Olci të rëp. Unë nga ty. S'bëhem xheloz unë, gjuj shi rëp derisa të lodhesh. Unë nga ty më duhet se kam njoft, po seriozisht kam kriju respekt. Është djalë i mirë. A djalë i mirë më vdek motra, pozitiv rëp. Veç i qesh, rri veç muhabet. Po, ora, veç pozitiv. Hajde futu live Elmedin, hajde live. I, i ikën faraonat kozakut. Kozak. Jo, për kokë çunit, ja vaj, pas jam ashtu unë Olci ti m'jef mua, jam qashtu tipi unë. Je, E je, ka po. ta altari. Po kate se Po Je, jo, po, zemra vaj. Pse i kishe bërë blok dikujt tu? James. Pse i kishe bërë blok njerit tu? Seriozisht po na kërko Jamesi, po na kërkovi Po, Elmedin. Jamesi, thuj vetëm 2 minuta. O Elmedin, mos e vrit me edhe në zemër. Veç 2 minuta. O Elmedin, thash ma fito mu lojën në brother, jo kyn. O Elmedin. Në çuna. Ma fito mu lojën, thash o brother, se na morën lojën. Na morën lojën, shiko zakon. Jo, se lojën ta fitoj vetë unë shoku. Lojën e fitoj vetë unë. O Lazim, a, a ti them Lazimit, o Lazim. Lidhja ja zhivën o Lazim. Nanë motra s'kam thënë e Lazim, lidhja ja ti ke troni rap. O Elmedin, Po nuk pse e e lis sot kokën mua. kështu ore? Lidhja Po pse ja e me lis kokën Lazim, kështu më rap, e shumë? motra. E ka stilin. A ti them Lazimit, rap, ti o lidh. O Elmedin. Lazim Karderri, kar Lazimi. A e mani emrin men, Lazim. Kisha Ti shtanoj. erdhi Lazim. Po, respekt. Zhivë. Dorezën çuna fund, dorezën, se tregove Je unë me lidhjen gallus. këtyre. Je me gallus. Dorezën fund. Dorezën Je me fund. S'keni gallus. vetëm ju Lazim I edhe love you, Elmedin Lazim. ore. I Kemi love edhe ne you, Lazim. respekt e këtej. Nuk keni vetëm ju Lazim, Lazim ande vërtet. Garderi. Kemi edhe ne këtej Lazim. Ojta, Me gjyt, rap me gjyt Lazimi, kisha shnanojt nuk ish pëtore. Kisha shnanojt. Kisha. Lazim. E nuk shpëtorëm, ta shumë i hidhët. Ka Po, po, dorë po, të po, rëndë. erdhi njoni këtu ke unë, brother. Nënë e motër, Perenia nuk shpëtorëm. Kemi doreza që na burra goca gra. Perenia nuk shpëtor, ta dish. Vllai, edhe për Ta tre dish. vjet nuk shpëtor, Kozaku. Rri mirë. Mhm. Rri mirë, Kozaku, po them. Ore, o Elmedin, nënë e motër, o Elmedin, je i ri në treg, Kemi, kam kam shok, unë. kam miku. Okej, Jam e kat. 2 2 A, Jam e hidhe kat, ti valla, se nënë ti nuk motër, ri shpesh, se jam e Gloku dhe Eliana rrin këtu shpesh. Karcat Gloku, Po, Elmedin. brother, ka ardh, ka ardh, ka Rino. ardh Abu këtu, Kozaku, rri mirë se Respekt. të lidh zhivën, ta sill deri në Allias, ta O rrotulloj vllai, në a, po lagje. po, më vllai, se kena vllajin ton. Po Ta Lazimi ta ka lënë rrotulloj histori. në lagje, Lazim dhe- Karderri. Është Lazimi A, shkyr. Veç na rrap. Mos ja harro emrin, e ka emrin Lazim. Olci, ta marrësh E vesh. ka emrin Lazim. Prandaj Mos ka harroni i parë, emrin Lazim. Olci S'ka gjujt Olci. mo se ka gjujt 5 milion euro, ç'a e të gjuj paguajti mo. faturën e gëzimit ai. E gjen në spitalin vetë e rregullon, sa pa e paguajti. Abu. Rujt Zot, rujt Zot. Po api O Lazim, o vdek familja, o Lazim, je karderra vlla. Më rëp shtëpiet. Shumë faleminderit, më ke respektu gjithë të kohë. O nuk- shitje nuk të të harroj veçanta kurrë. këtu, po kush Nuk në të harroj Tepelena, kurrë. punë e Suportin dhe motër, po respektin që respekte më e ke bro bërë ti këtu. mu. S'ta harroj Po asnjëherë, kush, edhe në varr. po respekti, Edhe në- po kush, po Iliana, po Elemedini. Në Rafi ba, le dola e funit unë, desha mi Rafi. Au! Po do ty auto. Rafi unë dola e funit e qa na gjithë. Au, nën e motër. Hap, hap, hap edhe një. Sa të hapë edhe një, po Tepelena këtu. Po pritë se po na pret Jamesin duhet. Qysh hapë edhe një re, kozak, me ke Po bërë Elmedin, lumti. hara Elmedin. A ti them Lazimit me të lidh i herë. A do me të lidh? Ha Elmedin. Ku është Jamesi që? Jamesi që ka... Jamesi është me katër veta në lojë, o shok. Është me Thirrë Galën. James Bondin, hap edhe i loj. Thirrë Është me James Galën, Bondin. o vlla. I thoni Jamesi Thirrë dali pak vetë. James Bondin. Po James shife, Bond, shife. Je i Po kush sigurt. nga Tepelena dhe Tepelena. Po ti kontra me, Respekt e mirë bro. Elmedin, të rregulloj unë. ty, None e s'ka gjë. motër, dy nga Elbasani, dy nga Tepelena. Mirë Elmedin, mirë. Që, o Lazim, Po ve. që ku thot ajo i sigurt, apo ma lidhje e këtë o ti Lazim këtë Me gjithë Elmedinin. babalja bashkë. Apo ma lidhje këtë Elmedinin e. O Lazim, Ujë, që ku është Lazimi? Që ku është Lazimi, o Elvedin, a do i erë, a je i sigurt, i sigurt jam, a do luft.